legea o nucopedie, și aici obștept o mercea de vie. Ei, mai suzez fausini no siruse, să vera de vera ci coi kembuse. O să prad vera ci coi kembuse. Ua, pene tu, ba, o să iam tu i orve. O, bane do, o să gop daș nia, bre. E, mă, amne. Lidă, bă, lidă să-ți coli, bă, haide-că. Haide să haide. Nu mă fi, doamne. Nu mă fi, doamne. Haide, haide. Ka o bo, valdet, gjithë këtë dashni të kënumë të vërtit? O, vallohi, avni, të ha drejqe të ha. Pej shkullës fillure, bravni, nuk ka renë mja këthy menën këti milazimin mja morë qikën, e me qunë shpe. Që ja e marë qikën e milazimit e ja nuk më nëna. Ka dal hepur, mos o gëtë, se në këvë kismet. E merë, mos këvë kismet, këtë ka tunë në më qunë konë, ba di hove aki, o, valdet. Avni, edhe kismet i qysht i prish, kismet pa kismet, dhe më gjabë të thëmë, ja ku me morë që qikën e milazimit, ja nuk i thëmë vetit valdet. Po dhe zdi bre burë, qysh, ja ba njëri për haj qikën, pe e njëf dikosh dikonin, me morë grunë, si kur mo thanë thes, kur e ban men burë, që me të kime që jetë, me të kime kriju familje, hajt pe manën e për hatër të filanit. A më jirë dhe grua që shkallove të adatut, a ishin mirë. A kështë në punu në sena që a kështë në punta? Po mirë ishin a njeri. Ty be gjithë ditën edhe ata që shtu në përpun, na kësham veç aty i pajshëm. E une që shtu me bijat në ishëm gjithë ditën bashk, laf, mohabet. Valohi be grue, po më vjallaj noti me thonë edhe me ta kalëzupit punë. Se shpia thot më doke pa ty. Sen mërë ty ben më doke. E kur të poshë si hinë e në borë, më gohë si dyja e a jemi a bu. Si më pa folë ke dyja. E mërë njëri, për një menë a pjok. Po i pasha zëtin kër jena konë të ri, kom nejtë sa kom nejtë të mitë, po i gojë lënë nuk e ke posë. As kur biles jë mërzit. E qëta ashti, po t'i benjeri për kur gjës ke hikë. Qika këto konë, pasha një zotë kish fshi, kish lëdirë, si kur me konë onë e vetë. He, sa shpejt po shkojnë vjetë. Si sa dëmdo këtë kur naj fali zëti, u gëzum qaqëshëm. O rret. E qikat na foka e huj. Nive zëti nuk na fali tjetër të mi. Qka me bo kur t'na shkon kjo se? Po e ty boj gruhe, unë e s'fan kuhna në qikë. Se qika këtë pun t'i ka bo. Sen kesh t'y benë m'kallon. Po pa ty nuk merë frim kesh fi. Edhe e na plok për grue, edhe me shku ma rol t'a shban. Se kësi ho baja gje zgote, ko që shumë kenete t'u t'kse ho. Në ashta, pas në nejt pak ma shumë, po kur t'na shko qika, e të med zhvec vetë, qatë herë sheti. He, kur shkon qika, ti s'shkon heq. Edhe be grue, mu ka tek që këtë djoli gjimës, në këtë qikë,
edhe vallohet që më thot zemra me adhun ati Fardioli kurja. Sa bre ka ma mursë synin heqaj Fardioli, edhe është të më tek, edhe vallohet tu të nga do më dojnë punë me ta. O mirë me adhun që ikon dikun e nashta e heksofat Fardioli. Ti njëri, unë a Djoli nuk e një. Po thojnë që familje e mirë është bre. Pse bre njëri ke ka qitë krye, e s'pe e pëqike. A i mës me dashtë, ty bën kish nga që 5-6 vjetë masojnë. Mës ma përmen këtë punë mo, se nuk e e për dhe pikë. Ani, ani, që është thuj shti? U qova unë të shkajti bëjtë, unë të mija që ti. Pa lebre bura lajle. O, Valdet, shuj se po vjen e kupi, e nuk bëmi një këtë fjallë. Se pa të gjejmë, kur të zërë nuse, nuk bëmi në ditë këtë fjallë, kur kush? O, le të vjen kush dojnë, une, ja, bëjtemi një asë më në gëna. Ane, ane, të jetin. Po, kuj një matë mirë të katunit. Hajde, Jakob, hajde. Hajde, hajde, vëtë, Jakob, hajde. Hajde, gjolla që shë një. Allah që, hajde, Jakob, ullin shtë. Anite... Pungzna pak, pungzna shtë pak, hajde. Kuj një tha matë mirë të katunit. Me konë matë mirë të katunit, na menaj kosh abas, Jakob. Po ka dalë, që ke nëzorë, Valdet? A ti që s'ka orë t'halo këtë smesë se del dikosht të merë edhe që ditësht edhe vetë velit. Valoha, Jakub, që të fjolle thashtë edhe në meheret, po nuk e di që ka kohë, e ka mytë ashtë një janë ka qërru krejtë. Qybre burra, krytë ma keni lëdhë me këtë kismet. Po ja e marë qikën e milazimit, e bëj gruë për veti, ja nuk më nëna. Ja e jam jo, burra jo, ja. Ajo është e jam jo. Ja. Që të sendin e dëtë që pjo thëmë. Fart me gurin këra e pas kërru për Valdet. Po gajret e burë, po nuk ka veç që i kja milazimit. Ka dhe që i ka tjera. Burri njëherë full, o kur të ko me drejt, o kur nuk shëmpe. Ma në menë qëta. Po Valdet, mire ki, se dhe milazimi ka thonë, s'te e psikën edhe pikë. Va di hove ki. Po zëtën hajrë ty edhe ato. Gjallo. Nga mirë kënej, mëse merë këtë fa punë e kështu me tërë se këtë punë mërë me të quen bele. E të dinë që beleja nuk është e mirë. E valla be burra, i dinë mejta punë të vejta. Valdet, mire ko Jakupi. Jakup, keqë u dashë rrugë, do me ronë bela. Pasha zotin bëkeq, me orë puna njëri e më koqit qashtu. Ja që atoja heq, po kjo pun vesh të kjo bëvaki. Jakob, unë në shkullë dhe më konë me ta, që 70 vjetë ecë me ta, edhe me lazimin nuk e di që ato bo. A pa thu qashtu që është puna? Alla bashkë qashtu, Jakob, pu i shkullë dhe fillore, kjo hecë me ta. E vallohin, avne këtu për ndryshej ka puna. Të përdo ka krejt nëryshëm morë vesh me ta. Mirë konë me shku të milazimi, se kjo nuk e lem ka bot vejten. He, taksirot, he, vim, taksirot. Vetë këqyre të farë se vdo e ka, nuk njën heq. Ishala hajrë. Ishala. A u ndodhë njerë? Jo, jo. U ku me të breqaj djallë që sërë të e po shpia hajrin kur? O ty bë njerë, zdi ma që a mi buati djallë. Të në ditën, të në natën, me të qika mi razimit. Veç kënën, i hutushëm, sësh ka këfjellët. Zdi ma që a mi bua. Pasha zotin, koftë me qitë,
ndrit dikon konga, sigurisht neve ka mëna që i tuk nuaj. Pa imi lazimi vre, kryet qyke ko, kur të thot për një punë, jo, jo jet. Edhe se di vre na, një me familje shumë e keqe jemi për to, a pëse s'pona ja e fatë qik. Po... Ani, ani, kryet ka dale se unë përshkaj i ka më do punë mrena, besa edhe do uju hargju, më do të me shku të kroni. Ani se që edhe unë e lash, po vetë shpija. Që e dollë mërë ka qëllë? Mërë jo kënë temë të u mërdhine. Ani veç këtë sen. Që edhe në thejra të kapë. Me detaj. Që pëthu ti me bo, se mën po baba që pë dalë që shtë ko më mytë atë mu. Që pëthu me bo, me orë shpitem. Në të këthë buraj, letë vjen të mërë të shpijem. Me ikë pëthua? Mi i këpëtu, atë nga i bobën të anë, a? Jo, vëlla, jo. Si a bëja të bobës ta me di që të njëjtë në vuj. Plus, ata veç mu në kanë, nuk kanë dritë e djilë. Për ti që ke mirë, në sen moj e men. Nuk gudzoti me mërë të tërkan. Harru atë se. Po nuk më martona me të tërkan, besëm për të jepe. Në më dash, shpretëm. Te ku më të pikë më të satë plak mi, a? Për dashnia s'hargjohet. Nuk hargjohet. Nuk hargjohet, po... Po shko jone. Ha, shko, shko, shko se t'kan me t'buk pa i papa i shti. Po pret! Po sërre me t'i ftyr që shto se tani një veç që shtom kujtohosh. Oj, pysnike. Po le djolli ton. Ti e din që qika e me djolli nuk bëmë më martu në një viti. Djolli së më kanë gomu. E asë qika ty. S'kanë faja ta që ti e konë tëtës. E konë mjeran. E s'ke këtëzu pëmë që unë shpetanën. Kënë gu fjallë të halkët. Kotash, jetoja jetën e halkët. Në ke morën, qafë dëve. Jem të jetu, jetë pa dashni. Je kanë tëtës, se këngu zamrën tëne. I këngu fjallë të halkët. E tash, për fajt tonë, do mi marë në qafë edhe fëmina, edhe ata me vujtë si kur na. Shko tash, shko. Shko kalzo burnia, fetë. S'ti e burë, ki krenari. Ti e din që fëmija jonë zbo më martu. Nuk mujnë marrë në shpijem dhe të po ty të usidhër dhe hati plokë. Te aj pjak, në ke qu ti. Në ke bo zema cup, cup, dëve. Ma ke cuptu zemrën, ta kun falj. Po, me lujt me zemrë djali tem, s'ta falj i kur. Shkotash, kalza burnia pet.
Hej. Ma ke coptu zemrën, ma ke bo cop-cop. Abdullah, mu i dult. Vallaj, dulem, ka dalet. Qësh jeni a, jeni mirë krejta? Po, po, mirimi. Po, qësh jeti, më rëzumaj? Pa i nëmbre, nëmbre. A je lodha që a ki punta? Pa i vallohi, po, mërë me Abdullah plak e lodhe të na po bëhen. Ja, ja, jom ka të shosin njësoj, bukur ka herën. Jo si e ka herën shën heq. He, po i... A keni mujt me punua, a keni mujt me vyja, a keni rëthu këtë fush e qa? Pa i vallohi, Abdullah. E ju djel, unë e i vetën. Në me që a i djel, në mu bon po, pak herë po ishe shpia këtë në trive. E unë që stu të paravot me mundësit e mija, po, po, i kam kry do pun, të fushës ka në kone, do. Vile dje, do kumpira i kam nëzirë që atje të funit i kam pasë, në më këshin pasë e vjetë. E që ta shumë të munu e do dru me mujtë me i bon atë qatuve, me hynë dimen të një shnësh. Ani, ani se ju nuk e kini malin lërë këtu. E, i banë edhe ato, qërë me gjazim, se tu fjallë a fjallë në pinëzirë, po darka lumës, që e përmenë darkën ti, kanë thonë darka lumës, kërë kanë shti korën mrena. E shpitëm dhe o, jënë gëzu. I ka djerë gjonë për i bjeshke, e ka kry punën e fushës, i ka qitë drunët, e o që da i a i dheut e o gëzu fërë, i zëti shpi si moshkuj që kanë bo fjarë me kërkan, e ka kalu verën mire, vitin mire, arë, derën, dimen, ta shprap me hi, e ka thirë mishët, e ka thirë vlezni lakin, e shokët e shamire, e u ka bo darken, që asa i kanë thonë darka lomës, edhe vallohi bashkë me vanë është ajo. E për që të arsy, edhe ti, e ki jarëzyn. Ta shtë paska me do drunë që to, edhe që ato, po, unë pisho dhez, pëfturën, ti drunë paske jenë. Po, kësmet, edhe darkën do të pojmë, po, sot ju këmë thirë, më ju vetë diqka, e më më kalëzu drejtë, mos më me donë lakë, e kam një halë. Hajli koftë, po, na me të kalëzu drejtë, sa të dime, sa të mundën, po, jo, e dini që jëmë të e dy pëqikën e milazimit për nëmës e djallit. Po, edhe djallit ju ka pikë veç me marë që atonë se tjetër po dhe të smarë. Mirë po milazimin, i kam që u milazimit gjenë vazhdimisht që është rani a deti, po aj nuk e di burë që apo gjonë behone, nuk po me e pëqikën për djallë. A jo mikë shumë i keqë për ta, qka është puna, nuk përti. A i vëcat zemë, pra... Unë kështë e qka ki. Po që shumara vëcat zemë, po te jutonën gjenë me lezimin. A e ka krytë qykë. Unë nuk ma mërë menja, pra nuk e di që shë e sa nëse, po nuk ma mërë menja që e ka për nëjë sa në tjetër, po mësë ja ki prej vadën kuna, mësë keni pas nëjë sa në që se dimna, e mësë ka nëjë sa në aty. Asha zotën mëre, Abdullah, i u vlazni, une me sa di kur keqë bon ati si ka. Po aj nuk e di që po më gjonë me hone, e po me epë që i kënë për djallë, edhe jam në halë se djalli ju ka pikë posë që ato të tërë smarë. Po e valohaj vre, milazimi është fortum që ditë kohën e fundit. U pasajim, me paskona je qikë me 7 yllë në bolë, ty i benja kësha lypë mu, asë e kësha mora qikë. Po shka i një bua dhe ju marak në tonë. Këshërë burë dikon, gjojë një tjetër, e kryje punën, e mëse batë modhe këta. E milazimi të ndër në të manë qikën shpe. Vëllohaj, Nurëm, zi,
Me pas vetë, pas në gjemë, kjo punë më t'i shkryje. Po qka me bo djore ti pedoj kja qikë? E, pra do dite, që të nalë të zateta me avnini që nkonë bashkë të bo lafe, unë orë edhe në rovën e dy lafe me ta. Dhe të bo lafe më ka zë që shumë abeti krejtë, tha ja e mara qikë, ja s'ka tjetër s'marë. Edhe që shë mora vesh, që shë thanë, ata që një 5-6 vjetë ishë në begenis, me vetë që i ka me djallë. E masë ishë në begenis, joni me tjetëri, pëse edhe mësë me morë? Se pa dashni ka honë s'ka dhe razi, e masë jenë bon razi edhe kanë dashni, kur që nuk është edhe me nëjshë. He, mërë. Po na krejt katuni, i na martuve qashta. Edhe me se di, kuj na kesh gjithka rosi ka. E ajo met me na kalzu neve dashnin. Kësër ti martoj e djallin dikun tjetër, e s'ko qare mas do dite për endosht edhe ton, se s'ko qka pa tjetër. Urem zi, ka nëru kona, urem zi jo. A pishesi trit po bëgjenisin vet, po vendosin vet për veti. E une, po që dit në milazimin, unë do këtë buri meqem, edhe e kem mik që s'di sa vjet. Po, pëse i ka ngur kontë aja qysh, pa di në mërbura që mundet që i ka me alon o pongat në bërë, e me ik dof. E ku të shkon në shpet të ati zotnisat, jetë vjen në shpet gjemës. Këtu, që a thëtë milazimi. Po a vinë burrat e hinë në dhe i thonë milazimit e ki qiken të gjema. Që ka me thonë milazimi? Që ka me ju thonë që aty në burro milazimi? A duhet me u bo për ajë? Mulli që ta marën nuk jam ka marrë vesh, kum pa kujtu që në me është i meqem, e kom pas një farë uzdojen ta, është i respektum, po përsi vjen këtë qendje, qësh për i një këto fjallë tu, qësh për qësh e njeva Jakubin. E këto jënë zërshme, e me gjëgjem, mësë unë shto për këtë punë. Unë nuk e kom ditë pse në këthira, qysha, po ti mirë bëllë që në këthirë dhe mi bo tërshë me neve, e, unë e ngova dhe rëmzin, pa kërëmzija e ka eger, pa. Si po thët, vesh që ja kësha marrë hisë, ashtu nuk duhet. Ti din këto regla më mirë se na. Me a që erëzin vend, po, din pike në fundit. Se nuk ma mërmenja që nuk i bjen man, edhe milazimit e munale më kujtu pak, me thonë, në luj erë se nuk e kam mirë. Po unë ju ka tut në një pun tjetër, bra, burës, mos është në ajsan që na nuk e dim. Po si do që t'jetë, na duhet më shku rrugës drejt, duhet me aqu erëzin vend, duhet me alypqiken, s'duhet mu mërzit të alypqiken, ma se vishë djali jëtë nuk po bindet. E kështu që, këta ka dole, kjo është për gëzim, është për mirë. Vëllohaj, Abdulla, për që ta dhe ju këmë thirë, me ju vetë që apo më thani. Une, edhe pare e thash që i kom që u gjenë vazhdimesht të menua që miret vesh që mi lazimim për këtë punë, po ju që është të më thani që ashtu përja bojnë. Që dullo e për meni tha që ka bon mi lazimi ose gjema që i farë ma bëjt. Qa ka me bo dullo? Mi lazimi e bërë një kilë kafe, një kilë shqeqer, pak do qaj, ishti një kije se kata ka dalë, edhe vjen të gjema e bon parajrë se s'ko që a bo tjetër ajo. Po unë nuk po kom qef më ardhë dhejtë të qajo, që mu dëtyruaj, mi shti burrat të dajit e dhe për me vepruaj. Po kom qef me akry, i ka që gjenë gjema, me thonë po marrë parajrë të kofë, se këta nuk jonë qisë në gjijen, nuk imin tre dhena. A i krejtë Kosova është e vogël, jo katunë e janë tu.
Se unë pidia ku për si qajo është, edhe qajo vjen mas mënomi. Se s'ka shka, ku duhen trit, unë të thasht t'y pare, nuk për na vesin thasht, imi kretë pa mundshëm se me hinë në mjetë. Atyre që duhen, asis mundën. Nuk mundën, po, na duhet me zgjedhë fjallët mira, edhe ti më sugut, edhe djallët, më zgutët fërt, me shqit qallë, me shqit, më thonë unë jam, me unë es jam, po, për tokë, po me amën zotit, që shka thot zotit bëhet, po, mi aboj zmetin, po, edhe kjo punë më kry, po, gjemo, hisë me skider. A e të bom fështë, faleminia. Pa e valohi, bre, balë për më dhim ne, që jeni të hupë ko për këtë farë punë. Pse bre më zërë? Pa e valohi, bre, më ngu mu, e, asë një minut, se kësha vetë, a se kësha lutë milazimin, heq. E ke krye lutjet që so heri ke që njerëz, këshër dikon tjetër gjoja martoje djole në ratoja. E, shëqyr që s'jan krejt mashkujt njësaj. Po, tasha zotën, shëqyr që s'jan krejt njësaj, po, dikush ma eger, dikush ma botit, dikush, po mas mrami duhet mungu mat mlajt, që janë pak njëmina mat vjetër se ju, se ti i ki bugur eger, Jakupi për di kanë gjarë në bugur mirë, edhe tash edhe Gjema koha ka ja qënë erë zërë vend, na vesh ku të vim me pi kafe kësmet për të mirë. O, mos të angojë bre mëzinë se na këthe kjo apet për fillimi. Jo, jekër, jekër. A më pikon që shë e patë më në njetë. Ani ta shape pi kafe me juve bashkë. Ani. Po prefës. Kësmet allo me pi edhe ato tomel. Sa ora për të mirë me vlaznije dësha mirë. Na do mu qu gjem e bëfshajr e ti inshallah heket kjo gajle se nuk ko ka bash gajle ma dhe më s'ki dert bëhet mirë me na dhon iz iza pe zotit e hajl po ufshi si ketë se ma hësht pak një truh më zi se o loj ko qan hall jem ko jo bre zem hes më s'ki dert hes më s'ki dert për këzim Po të ngot tjeta sa mi mërë. Po tjeta o, pa që mi lezem. A je mua si je. Ku ha e mirë sot? Po fort ko ke më rrëll, bre? Heje, bre, Sami. Kështu menu diqka. E ku të përllon për mrena, po të kalzon e vëtyra, po të hova, se në më shef, o, Sami. Njeri pa rrëllë, s'ka o, pa që mi lezem. Po, kanë thonë shtri komë sa të mërin një argoni. Mos i jep kërë se zxanë. E bre Sami, mire kiti, po njëri sa u i ri, po ga bëjka, e në plesht një të pejdoj ka gabimet, por u i bre Sami se ti hala i ri e mu zga bo. Pa që mi lazem, kesh po më vjen, po edhe qika ju të ere jashtë, i kom po me djoll gjemes në malion të ku, s'najten shumë. Po të ku janë. Po, a? Ty të rrët njëra sa me që më ka të zove. Pa që mi lazem, nashtë i bona keqë që të kalzova. Po, katuni për i shohin, e njerëzit për flasin. Kështë që ma mirë është me menu mja lidhë, kry kësoj farpune. Po, bësame. Kismet për zyrët i këna me alidhë kujtë edhe kësoj pune. Po ti masir paske po, ma e për veti. Musë të din kur qike po. Hajde e vala. Hajde e vala. Shnetet mira. Falim nere dhe ti.
Tu nga tjeta mik. Po dhe kjo fritje, dikur e ka një fund. Gruja për ka po pe jaf qikën dikun. Se qika jo të shgruja jam. Musë më drejtome mik. Së më kim mik. As ginët për pora si didet. Po në ka shbura dhe ka retëm. Te kjeme pushën ka. O mik, nuk ka bob që ja dën e vladit të keqen. E me padesh më të karit, të shakarit para 7 vite. Ti nuk e dën qikën teme. Nuk më shmërdo të qikën teme ma farë se une, që e ka me vlad. Bo në burë, e bo më përhaj. E mos i merë dy shpirë të në qafë. Bo në burë, zgatë ma dërën e bo më përhaj. Se sen të keqë nuk bjën burë. Pse vre njëri ke ka qitë kryje, e s'pe e pëqike. Aj mës me dasht, ty bën kish nga që 5-6 vjetë masaj. Ma ke cëptu zamrën, ma ku m'falj. Po, me ljujt me zamrë djali tem. Sta fali kur. Për hajt kuft. Haj paq. Qika është e gjak jeni. E pesu dhe nuse jutja. Falim derit. Më një kofsh.